E nisi në moshë të re dhe për 42 vite nuk I është ndarë zanatit. Luke Gazulli nga Dajqi I Lezhës ishte tornitorja e parë e Zadrimës dhe ndër të vetmet femra që zgjolli të bëj punë burrash, sapo mbaroi shkollën mekanike në Shkodër, me njëherë ju përkushtua profesionit të vështirë të tornitores, nevoja për siguruar jetesën e nxitit që të thyej tabun dhe të bëj punë mekanike. Shumë e vështirë ka kanë. Për një arsye, se më shku gruaja mekanike apo vajza, a ka një diçka për atë kohë, se të ka pa dënu opinioni, po me gjitha te, njëri ju ban pa mundanen. Me shku, se ka kanë shumë vështirë jeta edhe, ka mi adal. Ekonomia dopt, s'kish në ekonomia të herë. Zero. Ishte ekonomia dopt, familia ishte keq me na, me vujtë e sakrifica në rritën, me mqullën shkollë, edhe mi thonë jo, më dukte absurde. Sot në moshën 68 vjeçare, Luken e gjejmë sërish duke punuar në repartin e saj të vogur ngjitur me shtëpinë. Ne më pëlqen shumë, sa bele edhe me hik, nuk e kam përqivë, du me e pasti shto. Më pëlqen shumë si punë, po takati jam 68 vjeqe. A ki kërkesa prapë? Po, ka kërkesa, po nuk e kam fuqinë, sepse kja është punë në përqizionë. Ka lodhje ka sytë, ka lodhje ka menore, ka lodhje dhe fizike. Punën mekanike me të cilën ka mbajtur familjen për 42 vite, Luke Gazulli ju ka trashëguar edhe dy djemve të saj, dërsa ka një apel për brezin e ri. Brezit ri I thëmë, I jap një mesazh, që me qitë këtë dhenë sa ma shumë profesionista, zënaqi, që ku dhe që shkojnë t'jën toftë. Për çdo lloj profesioni, për mjek, për mekanik, për tornitora, për ajustatora, për nga më të ndryshme. Në një kohë që të rinjt po largohen gjithnjë më shumë nga zanatet e vjetra, Luke Gazulli mund të konsiderohet shembulli më pozitiv I gruas së fortë dhe punëtore, që nevoja për të mbajtur familjen nuk e stepi as pak që të bëj këtë punë të rëndë.